Nuk është leku çdo gjë, edhe shpirtin e fukarasë robt e motra nuk blen me lek. A kupton? Se është fukara dikush edhe do të thush që nuk duhet ta kesh shok, po më shumë shok mund të kesh i fukara se sa njonin që ka lek shumë. Se ai që ka lek shumë, a kupton? Edhe nuk e rruk karin fort për ty, se i ka çdo gjë. Kurse fukaraja ja qi motrën, bë me i dhan një copë bukë, ja shkërdhen motrën plumit para i del o bish. Ta kthej unë përgjigjen ty, se ata gazetarët që të kanë marrë ty në pyetje, nuk din me se për me fol robt e motra ta ul mbyth edhe Blendi Fejziun, unë për me u marrë me llafe kështu, diskutime. Po ta kthej unë përgjigjen ty dhe ta kthej të saktë edhe tamam. Ti mund ta kesh i shok me shumë lek, po ai e di se sa e run bythën? E di se sa e run bythën ai? Uuu, sa e run bythën ai që ka lek, sepse thot kam lekët, kurse fukaraja ja shi motrën, se është zhyt e myt. Ku i ha kari fukaras, i del plumit para, thot vetëm ma familjen se do t'ja ushqiu në rëp për ty. Kështu që e ke shumë gabim që nuk ke që do shok i fukara. Shok nuk duhet kesh një që ka lek, nuk duhet ta kesh shok, dhe duhet kesh shok një që s'ka. Kupton se ai që ka lek nuk i ha shumë kari për ty. Kupton se si ha kari, se ka lek, ka shumë lek. Kurse ai që s'ka, ai të pret. I shok fukara, që është poshtë nivelit tat, o autoajazi, që është poshtë nivelit tat, i thu prit aty poshtë, edhe 2 orë të pret, 33 orë, se është shok tamam, nuk është i thjesht. Kurse një me urus, merre një me urus ti dhe lere 3 orë poshtë shtëpisë të presi me urus ai ty. Kështu që.